Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit publik të Kosovës, televizionit publik shqiptar dhe përshëndetje për gjithë ju nga diaspora që po ndiqni emisionin Udhëve. Personat e shurdhër janë njëri nga grupet që ndjejnë marginalizimin. Ata diskriminohen në shumë fusha, përfshirë punësimin, arsimimin dhe shërbimet bazë, përfshirë edhe ato shëndetësore. Këta persona veten e vlerësojnë si analfabet, edhe pse ndjekin 12 vite shkollim. Për më shumë detaje, ndiqni hulumtimin e përgatitur nga kolegja Kaltrina Rexhepi. Kam kërku punë shumë, gjithmonë kom hasëm pengesa. Po ndoshta fillimi kishte qenë i vështirë pa interpretus, po më merr mendja që kisha shumë më arrit. Hidajete Ajvazi është nën rreth 40-tave. Ajo punon në ndërmarrjen publiko banesore. Dhe çdo ditë e ka një vend të ri të punës, pasi i duhet të mirëmbaj hapësirën publike. Hidajetja këtë punë e bën me dashuri të madhe dhe përkushtim, pasi për ta gjetur punën, i u dash kohë e gjatë për faktin se ajo është e shurdhër dhe nuk di shkrim e lexim. Kam kërku punë shumë, gjithmonë kom hasëm pengesa, kam konkuru, po shumë pak me mujë kom punu në për firma private, përso që të tanë kohën kom nëjtë shpe, që jam konë dëshpru me shumë. Përso kë kom për cilë konkurse, mendimin e fëmive që më kanë interpretu, dhe kërë kom po konkursin këtu në këtë ndërmarjen publike banesore, kom apliku. Po, gjithmonë dhe të kom apliku ku kam dëgju pej komunitetit, ose ku marrë informacione pej tjetër kuj që kom apliku, gjithmonë kom hasë, nuk kom kanë pranu shkoku i komunikimit. Edhe sa o një kjo kesh? Shumë, thëtë. Qështë mu ka dukë vetja si e pa aftë. Gjithmonë jem konë e gëzuar kur këm po konkurse ose kur është hopë në i venën të punës që edhe unë i të jem mbajtë si familjes. Po shko ku i komunikimit këm hasë probleme. Po unë këtë qendrëm ndërmarjen banesore jam shumë e lumë të që punoj këtu dhe jam shumë e knaqëme. Hidajetja e kishtë shumë të vështirë të rreste fëmijet dhe të ishte njëkosisht e pavarur, pasi që dhe bashkëshorti saj është person i shurdhër dhe mundësia punësimit për ta ishte e vështirë. Ishin familjarët ata që u kujdesën për ta. Shumë vështirë. Unë e di vetëm burri kur ka punu, ato tatimet të dufë mi pagu, rrimen me pagu, minë me i majtë, vetëm me një rogë ka qenë shumë e vështirë. Ta është jetojmë një jetë normale. Shembol të shkonë veç burin punë, unë në një familje ishtë dufë dikush më nga përkrasë, më nga ndimu, se rogë e vogële dhe një person në punë është shumë vështirë të mbi jetotësët. E gjithë vështërësia e saj lidhet me mungesën e dijes dhe shkrim leximit. Hidajetja kishe shkuar në shkollë për 12 vjetë, për vetën e quan analfabete. Ajo thotë se nuk di të shkruaj dhe të lexoj. Shumë e vështirë ka qenë. Problemi madhë është për neve. Problemi madhë thotë të shkrim e leximi. Dhe më thonë pjalit nuk më imi lidhë. E di që për mua shumë vonë, për këtë gjeneratë është pa tjetër dohët shkrimi dhe ledzimi. Më rëndësi është shkrimi dhe ledzimi për komunitetin tonë. Është ma letë, për dhëtë, se me njerë që në dëgjojnë e njënë, s'kish pas problem betim me shkrimi isha marrë vesh me ta. A njën të diskriminu me faktin që nuk din shkrim ledzim, nuk din të flotë, komunikoj me shumisën, pa pas një interpret, një dimës ofër? Po,
Po, po, se diskriminu mi më shumë, se jem si të hutum këto situata, për shemëll, të punësimit, të edukimit. Mu gjithëherë vajzën e marë për mas, kur nuk muj me komuniku me tjetër kanë. Edukimi është shumë i rëndësishëm që të jemi njerës të panvarëm, mos në varëm edhe për institucioneve edhe për familjarve. Është diskriminim i madhë kur fëmija nuk e din shkrimin edhe leximin. Është me rëndësi, unë ku mëllë të vetë në shkollë të Prizrenit, për i deqanët ku mëllë të vetë gjithmonë. O konë problem gjithmonë se këm një vetën si të diskriminume, se edhe qasja ndaj personat qërë do konë ndryshe. Sot më ndryshe është koku i gjuhës shenjën. Me shkollën befasona, kur gjitha 5 që i kanë, kur të vim aty të shkollë, kur të vim të diploma, këtë 5 që të ftesa, po që kanë, dhe shkrimin e leximin nuk e njojnë. Ma mirë është më ullë prap me këthy një klasë tjetër atë fëmi, edhe me mësu shkrimin e leximin se që e bënë shkolla me diplomimin e tyne. Qëfar nota është ka pasë? Këtë 5 që i kam. Këtë 5 që. Unë e ma më rëndësi o konë, po dhëtë me ditë me shkru me ledzu se me pasë 5 që. Që s'kom lidhje me shkrimë me ledzim. Në Kosovë janë mbi 5.000 persona të shurdhër. Kjo kategori e ndjenjë më së shumti marginalizimin. Ata nuk ndihën të barabartë, as me shumicën e as me personat me aftësi të kufizuara. Kjo për faktin se shoqëria nuk e dëgjuan e shenjave në të cilën ata komunikojnë. E në anën tjetër, as shumica këtyre personave nuk e din shkrim leximin. Simbas një raportit të hulumtimit që me kemi bo, shkrim leximi nuk e njofin komuniteti e shortë. Shumë është i dopt, 96% është analfabet, thamë, që nuk e njohin shkrimin dhe leximin. Ne si shoqat kemi bo shumë dhe kemi bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, ku kemi trajnuar instruktor dhe asistent gjuhës shenjëm. Tash momentalisht në shkollë të Prizrenit punojnë në qendrën burimore 5 instruktor dhe 5 asistent në klasa dhe 2 instruktor gjuhës shenjëm, falin e ka bëjmë 3 asistent në klasa. Që është e drejtë e personave, fëmijëve, thëmë, të kenë gjuhën, të kenë shkrim leximin, të njohin dhe të ushtrojnë, si më dhënë, si të më shumë bilingualizmin. E dim që është problem shumë i madhë për edukimin e të shokëve, po gjithmonë na si komunitet edhe të rritur pohosëm, kemi pengesa shumë në jetën private. Këtë shkaku i shkrim leximit. Shemull, të shumë të njohëm shkrimin e leximin është shumë ma letë për neve. është për punësim, për edukim më të lartë, për një jetë të panvarëne. Kështu që e kemë shumë vështirë pa njohëm e shkrimit dhe leximit. Kështu që shpresoj në të ardhmen të bënë ministria diçka që vazhdoj t'jep trajnime për mësimdhënëse, t'jep trajnime për atëndzonësa, t'jep hapsin më shumë për gjuën e shenjëm. Qendra burimore në Nën Tereza në Prizren është dedikuar për personat e shurdhër. Kjo qendër ka për qëllim shkollimin në kësaj kategorie nga niveli parashkollor e deri në shkollimin e mesëm, si dhe të mësoj këtë kategori të njohin gjuhën e shenjave dhe të din shkrim e leximin. Kjo është klasa e parë e kësaj qendre, ku nxënësit mësojnë shkronjat. Ata përpiqen që njëkohësisht të mësojnë shkrim leximin, si dhe gjuhën e shenjave. Si fëmijët të vinë edhe mini gjutë shenjave prej shtëpis, ashtu sa ka mundur prindërit me arritme ata. Këtu pra mësot edhe gjua e shenjave, kemi interpretusit në gjutë shenjave, kemi asistentin, ashtu që edhe prej mësusit mëson. Zakonisht me këta fëmijë, për ciklin e ullët e shqera, mirë shkoj me grafomotorikën, i ushtu në duart, mirë bajtja e lapsit,
ullja e trupit, qëndrimi i drejt, varet edhe për me qëfar probleme e pranë e fëmion. Me shkonja shkojmë afër një vjetë e gjysma. Për një vjetë e gjysma, pas të përfundim shkonjat, fëmiju dikush edhe ma herët, në barit për inteligencës, shkala inteligencës, si janë edhe me kombinime, në krasë problemeve me ndëgjime dhe me të folur, kanë edhe probleme të tjera, disa për fëmijeve, për një vjetë e gjysma ta mutari. Nëse punojmë intensivisht, do me thana, vazhdimisht punojmë, vazhdimisht bëjmë përsëritje, se ma përpara na këtu përdorim edhe gjuhën verbale, për mes të folurit, ku ai duhet me lexu mimik këntime prej buzve, shkronjen, me artikulat, sa mundet me dal zëri ati, po edhe gjuhën e shenjave. Mësimi një zhvillohet edhe në klasët e tjera. Në rast duke anashkaluar gjuhën e shenjave, por vetëm duke shkruar në të rast e zez dhe duke u përpjekur për të kuptuar. Nxënësit janë duke mësuar historinë për heroin kombëtar, Qerç Kastrioti Skënderbeun. Shkrimi i këtyre nxënësve është shumë i mirë, por kuptim ky shkrim merr vetëm ndihmën e interpretuesës. Koordinatori i cilësisë në qendrën burimore në Prizren thotë se këta nxënës më shumë përgatiten në sferën profesionale, sesa të aftësohen në sferën intelektuale. Nuk mund të them që mund të jenë analfabet apo gjysmë analfabet. Gjerësa ata komunikojnë gjuhën e shenjës, ata kanë vështërsi në gjuhën e shkruar. Në gjuhën e shkruar kanë vështërsi. Gjuha shenjave dhe gjuha shqipe ka predispozita të ndryshme të zhvillimit të saj. Edhe ne, gjithsa shkojmë për shembull në trajnimet gjuhës së shenjave, hasim ne kundërthanin e vështërsi, sepse shkruhet ndryshe, interpretohet ndryshe apo për shkak se kjo gjuhë ende është në formim e sipër. Unë mendoj që shumica janë në gjendje që në mënyrë të pavarë të zhvillojnë profesionin e tyre. Ne, si qendër burimore, bëjmë vlerësimin aftësive të tyre dhe hapim programet e cilet kjo kategori e fëmijëve mund t'i përvetësoj ma lehtë. Kemë programet për shembull kuzhinier, të cilet fëmijët e cilet e kryjnë, programin e kuzhinieris, bëhen ekspertë që asaj fushë, me të forë se fëmijët të cilët e zhvillohen gjithësisht në përcjellin programin e rregull në shkollat të rregullta, sepse janë shumë të interesuar. Apo të rruba qepsis, e në aspektin akademik, profesional, teorik, thamë që kapitulli i teorisë është me i ranë, me i fështirë për këta. A mund të afmit përnoj në administratë, ku ka komunikim shkru me të letërë? Ta nuk kemë në profesionet e administratës. Ne nuk i aftësojmë fëmijët për zhvillimin e programëve të ndryshmë të administratës, logistikës, apo ne ngrisim profesionet e cilët kjo kategori e fëmijëve është e aftë i përvetësoj. Punë profesionale. Punë profesionale, që të aftësojnë, që të ushtrojnë në mënyrë profesionale, profesionin të cilin e ka zgjedhur. Artina Berisha, e cila është nxënëse e qendrës burimore Nën Tereza në Prizren, thotë se për 12 vite shkollim në këtë qendër, ajo ka mësuar shumë mirë gjuhën e shenjave, por që në gjuhën e shkruar dhe të lexuar, ende ka vështirësi. Ajo nuk e sheh të ardhmen e pavarur, por gjithmonë e sheh të nevojshme ndihmën e interpretëve. Realisht, pas 12 vjet shkollim, ajo do të duhej të ishte tërësisht e pavarur të komunikonte me botën, duke njohur shkrim dhe lexim. Mund të më thonë që e kam arritë shumë, edhe në shkrim, edhe në të lexuar, sidomos në komunikim me persona të shurdhë, më thonë në gjuhën e shenjave. E kam më së lehti me komunikuar në gjuhë të shenjave. Ndoshta nuk kam vështërsi në të lexuar, po ndoshta kisha pas vështërsi me kuptu në i fjalë. Po për ato e kemi, do me thonë, interpret në gjdo situatë, do me thonë, në jetë, kështu që nuk e kam problem
edhe të lexoj, më thoni kuptoj të gjitha. Po ndoshta fillimi kishte qenë i vështirë pa interpretues, po më merr mendja që kisha shumë të marrit. Do me thonë, për shkak disa thema shtu mos kuptimit disa fjalive apo fjalve, po me kalimin e kohës më merr mendja që kisha shumë të marrit edhe ato. Po kisha pas qef me studiu, do me thonë artin e kam ashtu edhe hobi, edhe kisha pas diçka lidhje me art, me dizajn, me studiu, po shpresoj që kjo dëshira ime me ndihmën e shtetit edhe interpretusi do realizohet. Po, kam shoqni, do me thonë, gjdo kun në thema shtu në bot, janë persona që komunikojnë dhe që shoqnohen me neve, ata janë edhe persona që nuk dëgjojnë, po normal, ma shumë që janë në shoqrinë time, janë persona që, do me thonë, janë si une të shurë, po në rrethin e aty në janë edhe ata që dëgjojnë edhe në përmjet shkrimit ose komunikimit të lirë, ashtu të them, na kuptohemi shumë mirë me mesazhe, me fotografi, do me thonë, nuk e kemi problem me komuniku. Po pa interpretusen kishte qenë pak vështirë, se janë disa barjera, do me thonë, që ne vetë në komunitet e i kalojmë, kështu që me interpretusin është shumë ma lehtë, edhe për shkak të ligjëratave, edhe për shkak që aty në aplikacioneve, kështu që interpretusin në disa situata është i domosdoshëm. A mund me ndonë kjo që kam qenë e gashëm njëherë vetë me hi me apliku për punë pa ndemës? Po, do me thonë, edhe nëse më konë aty do një antari familjes cilin andihmonë me plëcu atë formular, do me thonë, a i kemi antarë të ciltë nuk e din gjonë i shenjeve, do me thonë, interpretus të janë ata të ciltë janë pregaditur, për me qenë, do me thonë, interpretus i gjuhës shenjeve, edhe që duhet të ankohën me qenë me një person të shurdhë. Pasi që gjuha e shenjeve është gjuhë zyrtare, me ndoj që edhe kjo problemi duhet të zgjidhet. Vetëm dështë ta mi u thonë që interpretusi është urë lidhë se në mes personit të shurë dhe ati që dhe gjonë, kështu që pa interpretus na nuk funksionojnë. Drejtori kësaj qendre, Yrmet Shabani, thotë se ata bëjnë punë të madhe, por që mungesa njerëzve të gjuhës e shenjeve, u vështirëson edhe më shumë mënyrën e shkollimit këtyre personave. A i thotë se fokusi shkollës është shkollimi profesional i nxënësve, me shumë sesa pavarësimi tyre në sferën e komunikimit. Qendra burimore Nën Tereza në Prizren, që është qendër përmesim dhe këshilli, për këta fëmijë që nuk flasin dhe nuk ndëgjojnë, gjithsej ka 65 nxënës këtë vit shkollor, 2020-2021, duke përfshirë qardhën integruese, gjitha nivellet, ciklin e ullët, mesëm të ullët dhe të mesëm të lartë, të i mesëm i lartë i kemi dy drejtimet profesionale, që është drejtimi për kuzhineri dhe robaqepsi. Kemi pasë edhe dy drejtimet tjera, që ka qenë zdruktari dhe metal punus, mi po tash për momentin nuk janë aktive, pritën që të ardhën të jenë aktive, këta nëzës përgatitën për tregun e punës, kemi kërkesa për tregun e punës, si dhe mos për dy drejtimet që kanë qenë majeret për zdruktari, në për firma dhe kompanit të ndryshme, kurse edhe për kuzhineri besoj se të ta gjenë vetin, masi është e treti vit që e ndjekin këtë drejtim. Nga që 4 vite do të t'i nështronë testit kontar, testit maturës, edhe thjeshtë tash është kryuën i frymë që edhe këta nëzëns duhet të ndjekin fakultetot. Kemi instruktorën e gjuhës e shenjave, që është një person që nuk fletë, nuk dëgjohë, mi po ka përfundur fakultetin. Mi po i shofë edhe interesimin e nëzësave tjerë, që thjeshtë kërkojnë që të vazhdojnë edhe fakultetot drejtimet kër ata kanë prirje. Dhe ku ne i vlerësojmë edhe i rekomandojmë për prirjet e tyre, bashkëpunim me prindrit, me ekipin vlerësues që janë brenda qendrës burimore, për edhe jashtë saj. Por edhe kemi fëmijë me dëmtimet shumë fishta, do thotë që nuk mund të kalojnë pragun, apo ku thatë ju që kanë edhe vështërsi në shkrim leximi. Për shkak se natyrës të në fëmijëve nuk janë sikur fëmijë të tjerë, kuptot që kanë probleme, do thotë saj përket shkrimit leximit. Mirë po me gjithatë fokusi jonë dhe vizioni jonë është gjithmonë që këtyne fëmive të kryojmë kushte sa më të mira për të nxënë njësit mësimore dhe për të regjistruar në fakultet apo drejtimet për kavinë.
ata ndihen të diskriminuar dhe analfabet në fushën e komunikimit. Një gjë të tillë e pranojnë edhe në Ministrinë e Arsimit. Ata thonë se në Kosovë është shumë për të dëshiruar shkollimi kësaj kategorie. Aq më keq që edhe 20 vjet pas përfundimit të luftës, shpresat për ndryshim të kësaj gjendje nuk janë të mëdha. Mungesa e gjuhës shenjave ose mosnjohja e gjuhës shenjave në mënyrë specifike nga mësimdhënësit ka ndikuar dhe vazhdon të ndikojë në cilësinë edhe sa i përket arsimit të këtyre nxënësve. Duhet kemi parasysh që ne kemi trashëguar një të kaluar ku është menduar që nxënësit e shurdhërit duhet të mësojnë të flasin ose duhet ta kuptojnë gjuhën orale. Dhe kjo ka qenë një prej problemeve sepse mësimdhënësit janë fokusuar në gjuhën orale ndërkohë që nxënësit nuk kanë dëgjuar. Dhe në një farë forme edhe ata nxënës cilët kanë mri me shkru ose me ledzu, ka qenë kryesisht e kanë bërë për mes emitimit, edhe në një farë forme ne vazhdojmë të kemi akoma probleme edhe me qendën mburimore në prizrenë që është qendra vetëm Kosovë që ofronë arsim për nxënësit e shurdhër, që tek viteve të fundit ne kemi fillu të investojnë shumë në gjuhën e shenjave të mësimdhënësit, mënyrë që mësimdhënësit komplet mësimdhënien ta zhvillojnë edhe me gjuhën e shenjave, edhe në të folur. Cilësia është, nuk është nivelin e dëshirueshëm, edhe po ashtu edhe niveli i arritjeve të nxënësve nuk është nivelin e dëshirueshëm, përderisa nuk ofrohet një mësimdhënëse e cila është dygjësore. Pra, ku mësimdhënësi shpjegon, punon me nxënës në të dy gjuhët, është gjuha orale edhe gjuha shenjave. Vetëm në atë formë, nxënësit kanë me arrit, me e kuptu atë për cilën shpjegohet më nën klas, kanë me arrit me i kuptu, me i ledzu, edhe me i kuptu tekstet për cilat ata i kanë, edhe kanë me arrit, do me thënë, edhe me kënjohë gjuhën e shenjave, edhe me komuniku në gjuhën shqipe në kuptimin në të shkruar dhe të kuptuar, dhe rrjedhimisht kanë me i kuptu të gjithë përmbajtjen dhe të gjitha lëndët të cilat jipen aty bazuar në kurikulin e Kosovës. Edhe në zyrën për qeveriset e mirë në kuadrë të zyrës e kryeministrit e pranojnë që kjo kategori qëndron keq, sa i përket shkollimit. Gjendja e qytetarve të shurt, personave që nuk dëgjojnë në Republikën e Kosovës, nuk është, më thënë, e mirë, nuk është e kënaqshme. Ka shumë, më thënë, mangësi. Ata shumë pak, më thënë, njohin shkrim leximin. Dhe normal që nuk mund të komunikojnë. Edhe kjo e vështirëson shumë qasjen e tyre kudo për të integru, për të punu, edhe për të qenë pjesë e botës, dhe më thonë përgjithësi. Është pa kuptim të delë do të thotë një nxënës që shurë të kry shkollën e mesme në Prizren, dhe ajë të mos di shkrim leximin, do të thotë tjetë analfabet. Me një farë forme është një lloj diskriminimi i dyfisht, në momentin kur ajë po diskriminohet edhe për mbrana vetës, do të thonë nuk po është pjesë e integruar pastaj e shoqërisë. Mund të ketë një diplomë që ka kryer shkollën, po ajo diplomë do të thonë mund të jetë në letër, por në kuptimin praktik, nëse ai nuk mund të lexojë, të kuptojë, do të thotë me shkrim, sepse natyrisht ta komunikojnë nëpërmjet gjuhës së shenjave, do të thonë duarve, gishtrinjeve. Kjo shkakton probleme, edhe unë mendoj që kjo do duhej që institucionet përkatëse të marrin veprime adekuate për ta përmirësuar do të thotë këtë. Drejtori i shoqatës Hendikos, Afrim Aliqi, shprehet se kjo gjendje duhet urgjentisht të ndryshojë. Kjo kategori sipas tij kanë inteligjencë mjaft të lartë, por puna e vogël më të bën që të shurdhërit të jenë ndër personat më të diskriminuar dhe të varur nga të tjerët. Po, sigurisht se edukimi apo arsimi është një ndër çështjet më elementare apo kryesore të çdo personi. Dhe kjo është me rëndësi edhe për qytetarët me aftësi të kufizuara për të gjithë, e në këtë rast edhe për të shurdhërit. Dhe askush nuk mund t'ja determinoj me thonë t'a gjoj, t'a orientoj se qëfar vendit punës a i duhet të kryj, duke u bazu në ato se apo din apo jo shkrim ledzim. Që do të thotë shkrim ledzimi, shkolla është qëndësore për çdo person, e në veçantim në këtë situatë dhe për personat të shurdhër,
që t'jenë të barabart dhe që t'jenë konkurent në tregun e punës, sikurse të gjithë qytetarët e tjerë. Me të vërtetë kjo duhet të jetë shqetësuese për institucionet e tona, duke filluar nga Ministri i Arsimit, shkolla, drejtoritë e arsimit, po njëkohësisht edhe për familjarët e vetë personave të shurdhër. Se si është e mundur që ta kryjë shkollën e mos di shkrim lexim. Domthonë kjo çështje duhet mirret jashtëzakonisht seriozisht, edhe pse gjithmonë e kanë ngritë shoqata e shurdhërve këtë çështje. Ta nga zyra për qeverisje të mirë e kanë mbështetë, kanë përkra një rregullore për gjuhën e shenjave dhe të shurdhërve ju ofrohen interpret aty ku ka nevojë si shërbim. Domethënë për interpretim të gjuhës së shenjave përmes shoqatës së interpretëve. Por kjo nuk mjafton, për arsye se nëse personi i shurdhër e njeh shkrim leximin, e din shkrim leximin, atëherë ka me komunikuar edhe me mua edhe me juve edhe me gjithkanin shumë lehtë. Kategoria personave të shurdhër nuk janë të përfshirë në skemën sociale. Kjo kategori nuk përfiton as ndihmën nga shteti. Në anën tjetër, nëse një person i shurdhër duhet të aplikojë për punë, si mungesë e mosnjohjes së shkrim leximit, ai nuk mund të hyjë as në test, sidomos në sektorin privat. Kjo situatë rëndon gjendjen e tyre materiale. Kështu, të shurdhërit detyrohen të kërkojnë punë vetëm në sektorin ku kërkohet punë fizike. Këtë punësumë, po ma shumë në për firma private në ndo një punë fizike. Si personi shurt të aplikon vetë, ose në për institucionet, shtetit e shumë problem. Shumë problem. Personat e shurt vetëm qashojnë me sy, ata nuk mujnë mi mbri, jo nuk them që nuk mujnë mi mbri, personi shurt është shumë i aftë, shumë inteligent, po shka ko kreti mos komunikimit, ose mos komunikimit gjuhës shenja. Është krejt problemi, krejt them defekti aty. E di që shumë personat shurt mojnë edhe këto zanote, edhe jenë shumë punëtor të mirë, po qka, gjithmonë personat e shurt vetëm me zanote. Edhe ligjet e na janë diskriminuese, them drejtën shumë ligjet të këshia janë. Unë si personi shurt, kur hasin në ato pengesa, dhe gjithmonë them pengesa ku të dalë, kur dalë për shpisë, kam pengesa gjithmonë. Pse ligji nga diskriminoj, pse kuvendi nga diskriminoj, vetëm nga thujnë që jemi taftë. Unë e dim që jemi taftë, po pengesat e shtetit gjithmonë hasëm në pengesat shtetit. Shumë për grupi, për komunitetit toni, janë të largun për skemes penzionale. Shumë persona për komisioni mjekësori, pa tjetër duhet me qitë edhe një diagnozë, si për shembol shizofreninë në diqka, për mi taku që i penzion. Po ne nuk e bëjmë ato, se nuk e kam asë shizofreninë, asë nuk kam tjera afsit kufizume. Afsit kufizume është për mua edhe shteti, kur ma ka kufizu gjdo lëvizje të emë. Gjithmonë të ne komuniteti janë familjarët që në mbojnë. Kujdesë të dykush për neve. Të jemi të kjartë, ne nuk jemi përmëshirë, dhe nuk jemi përmëshirë ose të them që i lënën onash. Po shteti është të më lënë onash, ne dim të jetojmë, dim të gëzojmë, i dim gjitha. Po pse shteti shteti na i kufizon këto drejta, ne po lëbojmë sa po mujmë, po unë e prapë thëmë shteti është fajtorë. Në Ministrinë e Arsimit, thonë se janë duke trajnuar staf adekuat për këtë kategori, pasi deri në vitin 2010 është punuar me planin e gabuar të qasjes ndaj këtyre personave dhe mësimit të shkrim leximit. Por situata është largë për mirësimit, sidomos nëse dhe shkolla nuk punon më tepër më këtë kategori. Në këtë drejtim neve, tek pas viti 2010, ne kemi fillu në Kosovë të merremi me gjuhën e shenjave dhe tash jemi duke e përgadit standardet, jemi duke punu, e kemi hartu, jo është hartu kurikuli,
janë specializu disa kuadra në gjuhën e shenjave dhe tash tek po fokusohemi te mësimdhënësit në ngritjen e kapaciteteve tyre. Pra, jemi duke shku gradualisht, nuk mundesh me kërku diçka kur nuk ki asgjë. Pra, kjo ka qenë edhe arsyeja pse mësimdhënësit e kanë pas gjuhën e shenjave shumë të varfër, sepse edhe nuk kanë pas ku me marr edhe mu aftësu në gjuhën e shenjave. Në anën tjetër, kanë trashëguar ato çështje që thash më herët që ti duhesh me fol, me shkru edhe nxënësit kupton i shurdhër. Pra ka qenë çështje e cila është trashëguar prej të kaluarës e që më pas e kemi pa që vendet e Bashkimit Evropian e kanë çështjen tjetër që është çështja bilinguale ose dygjusore e cila u promovu dhe ju kemi bashkangjitur edhe ne kësaj këtij modeli tash i cili është i pashmangshëm dhe për cilën jemi duke investu mirë, po duhet kemi parasysh që nuk mund të ndrosh gjërat shumë letë edhe shumë shpejt. Është rëndësishme një përkrahje institucionale për qendrat burimore, qoftë në kapacitete humane, qoftë në infrastrukturë, në mënyrë që të sigurohemi që ajo se çfarë u komunikohet dhe përgatitja për personat me probleme në ndëgjim, të jetë mjaftueshme që po këta të njëjtit të kenë mundësinë e barabartë në momentin kur dalin dhe futen në treg të punës. Duhet jemi të sinqertë që personat me nevoja të veçanta për shkak të pamundësive dhe jo përkrahjes institucionale në momentin kur dalin për treg të punës janë të barabartë, pasi që mungon infrastruktura e përshtatshme qoftë ligjore, strukturore në mënyrë që të ofrojë po të njëjtëve një barazi qoftë në aplikim, por edhe në vetë performim në vend të punës. Pra është të rëndësishme që ato strategji dhe dokumentat që parashohin gjithë përfshirje dhe përkrahjen për zbatim të kësaj, të mirë zbatohen nga institucioni i mashtit dhe në të njëjtën kohë të kemi edhe investime paralele që kanë kosto financiare, mirë po që na sigurojnë një qasje të barabart të gjithë fëmijëve pa përjashtë. Të lindësh i shurdhër në një familje të tillë, ose edhe në një familje që s'ka probleme me dëgjimin, nuk të bën të paaftë të shkruash dhe të lexosh. Kështu, do të mundësoj qasja me botës përmes gjuhës virtuale. Andaj, shkrim leximi është nevojë elementare për jetën e gjithë secilit. Të shurdhërit, përveç që duhet ta fuqizojnë gjuhën e shenjave, atyre duhet domosdoshmë të mësohet shkrim leximi. Vetëm kështu do të aftësohen për të qenë të pavarur në jetë. Një qasje më serioze ndaj këtyre personave dhe mësim më efektiv nga profesionistë të fushës kësaj kategorie do t'ju leconte jetën dhe zhvillimin e tyre. Ata për shkak të pamundësisë të shkruajnë dhe të lexojnë, i kanë të kufizuara vendet ku mund të marrin shërbime, të komunikojnë me botën, të punësohen dhe zgjedhin profesionin. Të dashur shikues, kaq kishim për këtë jam nga emisioni Udhëve për të informuar rreth temave të emisionit, pëlqeni paqen e Facebookut Udhëve RTK. Mos harroni të na shkruani në udhëve@rtklive.com. Ne do të jemi Udhëve.